Moi ștrete pure to, oi ștevatoni. Moi în zemăr, flomuri cu ce zi, di creno, oi bureki. Drang, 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 drang. Familia ka gjuhënë vete, ku më ka një vogullë, mu më ishte shpaluë pak gjikësi. Në më prefi ki baba me duar gjikësi. Tha e kje si Skënderbeu. Ku dhe e unë ku shohë Skënderbeu? Edhe ngëllin kreje Skënderbeu, gjikësin si Skënderbeu, gjikësin si ngëllin. Shkon të troni që ashtu. Ajo bosqeshe e babës. Ajo prekje e babës në gjokës. Me duar. Ka qenë e ente kur kom më rej në Qelin në mënjistë tjetë. Gjatë timeve, une ata më selëshin edhe unë të selin. Dhe u se bona ata. Lejova une të matrituam të mos i kundështuaj. Qelimi ishte se ata atere fitonin, ishin në gjenje dhe të më mbitin jeshil, pa i thënë lafet. Kjo është qëllirë numër 29, burgit demokratik. Tërtura psiqike futën, një mjek futën, lishbithi futën. Që të të gërdetesh më stahashën në e qetra që të vënë. Dere ati ka më rohët. Njëri u ka karakter, qëfësi jam i bërgosër, jam i bërgosër unë. 7 dite, 7 njëtë, shishë elektrikit në bëha. 7 dite, 7 njëtë, shpolla nuk më hikë piftejë. Ku që thosh këta. Dim të luftojmë, dhe dim të fitojmë, mishdormik. Por nëse duam këtë rrugë të errët, e me plot të rezikje këndikni ju, Jugoslavë. Në gjithë atë... Në këtë ko, edhe votoj për shokun në nëllerë. Në këtë ko, edhe ngrej busti në shokun të nëllerë. Në salën e lullëzorë, gjëgjit qartë të shkupë. Pse? E do, thashë. Gosaka është. Da, thashë, gosaka. Volin të shkupojnë.
trupi gjikus. Tha, më para të në tregush, qëfar dhe të thasa, aj grushti nartë. Dhe këtu në grusht një kemi një shkurtes, kushtetutën, që dëshifron grushti i shtetit tonë, dhe me thonë, bashkimi i shtetit tonë, gjuri i shtetit tonë, gjaku i shtetit tonë, gjepi i shtetit tonë, gjruja e shtetit tonë. Të në tregush kush detiroj të bësh këta. Përgjigje imi ka qenë Titoja. Pse është vrasës, është Hitler, është okupator, uzurpator. Ne thash, nuk e kemi të drejtën. Shërbimi, ushtarak i joni, nuk e guzon të drejtën tua. Shërbimi, ushtarak i joni, nuk e ka uniformën tua. Pra nuk ka asë një shenjë të petkut tua. Si që është përkërnarje e Skënderbeute, amlemete, këta thash kërkujmë. Dhe nuk e ka të drejtën e gjuhës, thash, në ushtri, shërbimi ushtarak i juani. Për tha një, va kemi dhënë gjuhën juve. Thash, ju ne keni dhënë gjuhën njëve? Tha, po. Po ju thash, ku e keni marrë gjuhën që ne e keni dhënë njëve? Po thash, vije si znajete vashu historiju. Od Karpates të doshli, pëllaku pëllaku, u Karpate. Mi thash, u nashu historiju nemamo dekas me doshli od nekade. Od katje počel Ava i Adam, nje thash, pikur ka lindër dënjoja, qate jemi, thash nje. Thash, këtu bëhet fjallë ku që ndryon e drejta e njeriu. Full, tha. Dëno, thash unë. Me gjithë, tha. Po të mjapish barut, edhe barut, ha. Do me thonë, kërkesa imi, ishte dënim me pushkatim. Sot në qendër të qytetit, Rahim Neziri, i rrethuar nga fotografi të udhëheqësve të lartë botëror, siç janë Bush, Condoleezza Rice, Del Ponte e të tjerë, shprehte pakënaqësinë e tij si burgosur politik në vitin 81. Dhe prej atëherë statusi i tij mbetet i pazgjidhur.
Në atë kohë, Rahimi së bashku me shokët e tij formoi një parti në ilegalitet, me qëllim që t'i kërkojnë të drejtat e tyre në Kombet e Bashkuara për vuajtjet e popullit shqiptar në Jugosllavinë e Titos. Dhe për atë, në atë kohë u dënua me shumë vite burg. Ne jemi dënuar në vitin 1981 në gjigjin e qarkit Shkupit për atrupit gjykus Evgeni Popacevi. Dhe ne kemi organizuar atër partin, bashkimin e partijës punës kombit Shqipëris, me qëllim që të kërkum të drejta tëna në kombit të bashkume. Dhe nga kjo parti, kemi menduar të formojmë një delegacion dhe të dërgojmë në kombit të bashkume, për të sqaruar vujtjet tëna nga okupatorët Jugoslavë. Shumë për ty, o dhe kujtoj.